shpjegonte dhe radikalizimin e qendrimit të kryeministrit Edi Rama, ndërkohë që përmjedis nuk ka asnjë diskutim nëse situata aktuale justifikon apo jo ndërmarrjen e kësaj mase ekstreme. Për të mos folur më pas për elementët etik të kësaj historie, mungesën e një fushate promovuese kështu me radhë. Zoti Sheu, vijojmë aty ku e lam. Zoti Sheu, më dëgjoni? Atëherë, derisa të lidhemi me zotin Sheu, ndërkohë, Goxhaj, ndjekim pak edhe pamjet me vendosni mbulim të një proteste e cila është organizuar sa ditë më parë e fundit? Të hënën, dje. Dje, në orën 12? 12. Alianca... Këtë tjetë prapë të hënën tjetër në 12. Por çfarë është kjo protestë, Eltini? Dhe si mendojnë që me protest mund të shbësh një vendim qeverie për vaksinimin e detyrueshëm? Varet nga numrat, nuk diskutohet, varet edhe nga aksioni ligjor, nuk diskutohet, por mbi të gjitha varet edhe nga mënyra se si do perceptohet nga publiku. Data 4 janar është dita kur mund ta shënojmë kalendar si dita e vendosjes instalimit për herë të parë të diktaturës së pandemisë në kuptimin me pasoja, se ato për shkakun me 2 javë, me 4 javë, me 3 muaj janë gjëra që kalojnë kollaj. Por kjo ka të bëjë me trupin e njeriut, me shëndetin e njeriut, por dhe me drejtat e tij. Dhe këtu është momenti kur përballja është për jetë vdekje. Në gjithë kuptimin e fjalës. Po, edhe me pandemin, është, edhe me Omikronin, për shembull, që është vala e re, e cila po gjithë pranohet nga vendet europiane. Pra ti e mohon ekzistencën e rrezikut të vet. Të gjithë vendet evropiane, të gjithë vendet evropiane me gjitha studimet e tyre ato amerikane kanë deklaruar që varianti Delta ishte më i lehtë se sa varianti Alfa. Kurse varianti Omikron është ku e ku më i lehtë se varianti Delta, 3 herë më pak. Vetë ata i thonë me shtrimet, që ka rënë me 1/3, 2/3 më pak, po i ndërtojnë fjalit që të mos kuptohen mirë, po 1/3 më pak. Që do të thotë, vjen ai momenti kur virusi bëhet për herë më pak, por duke qenë se ky virus sipas tyre nuk pas ka efekte vaksina me 2 doza, duhet të bërë 3-shi, 4-a, 5-a, 6-a. Përforcuset. Këto historitë që ne e quajmë teori konspirative kur thonin kështu do ja bëjnë në të ardhmen. Unë mund të them me plot gojën, tash jemi përballë një fakti ku shqiptarët kanë dorë fatin e tyre, as qeveria dhe as kush. Pse kanë dorë fatin e tyre? Varet vetëm nga rezistenca e tyre, mënyra se ata do të përballen. Në këtë moment qytetarët shqiptarë nuk mund të fshihen, do të skemi çfarë bëjmë. Kanë çfarë bëjnë, kanë si e ndalojnë. Nëse ne mblidhemi 10.000 veta, 15.000 veta para kryeministrisë, të siguroj që nëse ne fillojmë tamam ti themi biznesit, stop, sepse edhe biznesi është vendos. Kush risku i kësaj gjëje? Altin ma thuaj me pika 1, 2, 3. Pra risku i ndërmarrjes e një vendimi të tillë për të bërë të detyrueshme vaksinën, shkelen drejta vetë njerëzit kështu më radh, po duhet të flasësh për një risk konkret që bie në mënyrë të drejtë për drejtë në cilësinë e jetës së qytetarit. Cila janë? Është ke fëmijët e gjitha, po njerëzit nuk e kuptojnë. Është loja. Pse? Kjo është gjithë loja, sekreti. Ju kam treguar edhe në Facebook dhe në rrjetet sociale, edhe juve ja kam treguar, ka një plan vaksinimi kombëtar për 99% popullsisë, përfshi edhe foshit e gjirit. Është një grafik që ka përcaktuar 4 faza. Nuk mund shkohet tek fëmijët pa marruar punë me trinjt. Nuk mund shkohet tek të rinjt pa marruar punë me supermarketet, sektorin publik, dyqanet dhe gjithë atyre. Po sa vaksina kemi bërë në jetë, Altini? Ti, unë, fëmijët tanë? Në trupin tim ka çdo lloj vaksine, po këto nuk janë vaksina. Këto quhen terapi gjenike, kanë emrin të shkruar. Këto janë me revolucionare për herë të parë me mRNA thënë këta. Tani koncepti është që këto nuk janë vaksina, sepse vaksina të jep imunitet. Vaksina të mbron. Vaksina është diçka që ti e bërë dhe shpëtove. Kurse këto që e kanë kështu që mas 3 muajsh në Greqi thuhet do të bërë prapë sepse bie. Këto thon mjekët, këto thot shkenca. Atëherë nuk është më vaksinë. Kjo është një kur, një kur para ndaluese sipas tyre, që nuk dihet ç'pasoja fatgjata ka sepse nuk kanë kaluar kohë për të bërë fatgjata. Ja u kam shpjeguar që as ke mint, as ke majmut, s'kemi informacione se si kanë reaguar, ose ka dhe teori që thonë e kanë bërë shpejt ke mint e kanë kuptuar që ngordhin gjithmit dhe prandaj e bën këngë. Ti shkon dhe thua është çështja e fëmijëve, po ndërkohë ka edhe disa. Është kryesoria thashun çështja e fëmijëve. Pra çdo kush që vaksinohet sot, çdo kush që vaksinohet sot me detyrim, po i hap derën vaksinimin detyrim të një fëmije nesër. Sepse pa mbaruar punë me të rriturit, nuk shkohet dot ke fëmijët. Gjithë objektivi pandemisë botërore është vaksinimi i fëmijëve, jo i joni. I fëmijëve. Vetëm një moment, Altin, meqense jam rilidhur sërish me zotin Sheu. Zoti Sheu, në fakt nuk po lidheshim pak më parë, sepse ishte edhe ndërhyrja e zotit Berisha, por Altin Goxha i shton atyre pyetjeve të mia edhe këtë lloj, nuk di si ta quaj, hipoteze, nuk po e quaj. Nuk është hipotezë, është fakt që kemi thënë para një viti. Është fakt, pra është rrezik. Vaksinim me detyrim i 99% popullsisë shqiptare me dokumenti zyrtar që quhet plani i vaksinimit COVID anti-COVID 19. Dakor, për vitin 2021, 2022. Po, zoti Sheu, përveç kësaj ka një ndryshim në grafikën e qendrimit të kryeministrit. Po. Unë dëgjova Altinin absolutisht dhe unë respektoj sepse unë dakor, kemi të bëjmë me shumë panjora, unë nuk kam. Patjetër. Edhe si mjek jam dakord me të gjë. Nuk është pushatime se unë jam reanimator, po unë i besoj shenës mjekësore në tërsi.
Po që këtu ka shumë të panjora, ka shumë panjora dhe kohare dhe edhe ecurie, por si procesi tregoi që ka shumë panjora. Sepse është një proces i ri, është një pandemi e re me një patologji të reje të re, e cila realisht për cilin njerëzimin po përballet për herë të parë në këtë mënyrë dhe që edhe tipi unë jam dakord me atë të Altini. Edhe tipi vaksina që përdoret është një lloj vaksinash, jo se ju nuk jam dakord që pension në anën genetike, them të drejtën, por që është një tip i ri vaksinash, i cili ishte destinuar më shumë të përgatitej si një terapi kundër smundjeve tumorale. Por që pasaj, kur dori kjo problem, ndroi drejtimi dhe u implementua në si një vaksinë në të çështë. Pra, ka, jam shumë dakord me dyshimet dhe unë i respektoj dyshimet dhe mendimet. Po, pyetja është, zoti Shehu, do më thënë, Altini e hedhë këtë hipotezë. A e ka bërë gati infrastrukturën qeveria shqiptare për të implementuar një mas të detyrueshme të vaksinës? Unë po jo them diçka, ja kam thënë për portazhet po edhe pjesën e parë, ku shpreha konsideratat e mia pozitive për vaksinat nga ana mjekësore. Qeveria shqiptare nuk ka asnjë platformë, nuk ka asnjë strategji. Është një kaos total dhe këtë tregoi që nga shkurti i vitit kaluar. Nëse për të shprehesh për vaksinat, për mua si mjek është më lehtë të shprehesh për mënyrën e përdorimit të tyre, të obligimit të tyre është e vështirë, nuk është lehtë edhe sepse këtu hyn një sër elementesh. Hyn element mjekësor, filozofik, të drejtave të njerëzit, të drejtës, të drejtave të njerëzit, të detyrimeve të shtetit ndaj qytetarëve, të detyrimit të qytetarëve ndaj shoqërisë. Pra hyn një sër elementesh që duhen marrë dhe nuk mund të zgjidhet me një të prerë lapsi kjo gjë. Veçanërisht për Shqipërinë, veçanërisht pse e them veçanërisht për Shqipërinë, Sonina, ka një element. Unë si tretan, unë i besoj në nivelin shëndetësor, edukimin shëndetësor, jo detyrimit shëndetësor. Unë i besoj asaj që me njerëzit duhet dialogosh, i bindesh. Kjo është dosia dhe kjo është edukimi shëndetësor i zhvilluar i çdo vendi. Ti informosh, ti bindesh, të dialogosh me ta, të pranosh mendimet e ndryshme, transparencë. Kjo është dosia e një transparencë, kjo është dosia e një shteti, ëh. Po se detyrimi është arma e fundit e të dështuarit. Arma e fundit e të dështuarit. Dhe në shoqëri, dhe në shoqëri si Shqipëria, ku decisionet janë të dobta, unë nuk besoj se detyrimi pin shumë ujë realisht. Pra, unë besoj më shumë tek edukimi shëndetësor, tek dialogimi, tek bindja e njerëzve. Kjo është thelbi i edukimit shëndetësor. Ne kemi raste tjera mjeksi, po them. Po. Për shumë, janë grupe, për shumë dëshmitarë Jehovajt, që nuk pranojnë të marrin gjakun. Dhe vinë në salë operacionit, të rënd, që me hemoragji, nuk jetë të gjakun. Sepse ata kanë firmosur, kanë shkruar përpara, kanë kërkuar dhe janë që nuk duan gjak. Pra unë si mjek nuk mund të shkel këtë kërkesë të tyre dhe këtë vullnet të tyre individuale. Janë ca gjëra filozofike shumë të komplikuara në mjeksi, nuk është vetë thjesht, ëh. Patjetër diskutimi etik, dimensioni pra, etik i kësaj historie, pavarësisht se ne nuk jemi mësuar me dimensionet etike vendimeve për të diskutuar si shoqëri. Po, nuk po flasim për arsye fetare, dhe as ideologjike. Dakort, po flasim për arsye shëndetësore. Po flasim për arsye shëndetësore që në trupin tim, ata duan të fusin diçka që un kam lexuar 2 vjet rresh që ata gënjejnë. Që ata gënjejnë çdo 3 muaj, ndryshojnë këtë gjë, nuk po debaton. Zoti Shehu, nuk është vetëm çështje jo, nuk është çështje. Po pra, po nuk është çështje etike ideologjike. Është çështje etike mjekësore. Etike mjekësore. Jo, një sekond që ka të bëjë me shëndetin. Këta po aplikojnë një terapi gjenike të paprovuar, të paeksperimentuar, të patrajtuar me studimet e mjaftueshme për t'u futur njerëzve dhe kjo është e gabuar. Dhe kjo është e gabuar sepse kjo duhet ishte një propozim, nëse do apo nuk do, ndërkohë këta thonë që duhet bërë pati, duhet edukojmë. Shqiptarët janë edukuar deri në gusht. Në gusht është mbyllur cikli. Shqiptarët janë ndarë, ata që nuk duan ta bëjnë, dhe ata që duan ta bëjnë, ata që kanë bërë më sakt. Ose më sakt një pjesë e tyre që kanë dashë kanë bërë dhe një pjesë e tyre kanë bërë se kur kanë bërë. Në fakt me vaksina, ne të kujtojmë edhe llojin e vaksinave, ishin vaksina kineze. Që në një shtator nuk do njerëz të vaksinohet, vetëm me dhunë po vaksinohen nëpërmjet vendit. Altin, vetëm një moment se do zoti Shefjalin ndosh me Skype e kam më të vështirë. Po zoti Shehu? Unë mendoj që kam më të vështirë. Unë kam një pikë bashkimi me Altinin, po kam edhe një pikë ndarje me Altinin të drejtën. Pika bashkimit është pika filozofike e të drejtës dhe unë bashkohem me Artinin. Pika ndarës është pika mjekësore ku një besoj realisht institucioneve prestigjioze botërore mjekësore në absolute. Jeni dhe ju në të drejtën tuaj, pa tjetër zotë Shehu. Po, kemi një pikë bashkimi, bashkimi një pikë ndarë bashkë. Normale, s'ka zi të keqe. Pa tjetër. Po, në them të gjë, në Shqipëri ka diçka, ka diçka. Në Shqipëri dështoj edukimin shëndetësor. Po, qikosh, në Shqipëri ne kemi mbi 60% popullsisë të pavaksinuar.
Pra në momentin që ki ke shumicën dërmuese të pavaksinuar, ti nuk mund të vendosësh vaksinimin me detyrim. Sepse nuk mundet që pakica të imponohet shumicës. Shumicës, e vërtet. Është tjetër një vend ku ka ku ke vaksinuar 80%, 85%, ka pasur vune të lirë drejt saj, po. Atje pasaj është më shumë për diskutuar. Unë nuk jam edhe pra gjithë, a dishë, unë jam çik liberal të gjëra. Pra për detyrimi nuk jeni. Kurse pyetja e madhe në Shqipëri është kjo, pse ka dështuar vaksinimi në Shqipëri? Pse? Dështoi nga keq impostimi i kësaj qeverie me epidemin që fillim. Shiko, ç'ka bëri kjo epidemi, kjo qeveri që fillim? Nxori tankset. Fori për bomba. Foni për malje me varre. Dhe nuk mori masat reale të përballjes me epidemin. Nuk mbrojti personalin shënësor, vdiqën 50 mjek. Deri më sot, Shqipëria ka humbur, si pas, nga epidemia, 25.000 njerëz. Jemi në nivellet më të larta katastrofale të humbjes së njerëzve. Pse? Se kjo qeveri njerë kërkoj të terrorizoj njerëzit, nuk mori masat, në pasaj lashdoj gjë në rrjetet të lirë, dhe jemi në të gjendje, dhe jemi në të situatë që jemi sot. Prandaj, edhe diçka tjetër për të thënë, pse njerëzit u tmerruan edhe nuk shtroheshin spitale? Pse? Sepse ishte politika e gabuar se u mbyllën gjithë spitalet e Shqipërisë dhe u lanë vetëm dy spitale në Tiranë, të cilat u mbigarkuan dhe kur mbigarkohet një spital, padyshim bie secila e shërbimit dhe krijohet një panikë natyrore sepse njerëzit të gjithë vendesin këtu. Pra, zoti Sheu, se dua të ndalem dhe në politikën e qartë, e qartë, pra, ju analizuat qartësisht pse dështoi edhe vaksinimi dhe pse detyrimi nuk... Unë kam një mendim të kundër pse dështoi. Po, këtë e kundër të asaj. Po, zoti Sheu, se dua të vendos edhe Rion Dashën. Po. Ja, kryeministri i Shqipërisë doli para, nuk e di, një vit e sa më parë, atë bën një gjë shumë pozitive. Çfarë tha? Në Shqipëri do vinë vetëm vaksina të certifikuara nga EMA. E vërtet. Unë thash shumë mirë, bravo. Çfarë bëri pastaj? E mbushim me vaksina të pasigurta, të pakontrolluara, po, të pacertifikuara, duke krijuar dyshim të njerëzit. Pra, problemi se kjo qeveri ka humbur besimin e njerëzit. Po. Kjo qeveri as i bindo dhe as i urdhon dot me njerëzit. E qartë, zoti Sheu. E qartë, sepse e kam kohën shumë të kufizuar. Gabim që në fillim. Zoti Sheu. E kam kohën të kufizuar. Do të krijojmë një dëm të madh dhe prandaj unë më kuptoj. Unë më kuptoj të gjithë, edhe ata që janë kundër, edhe ata që kundërshtojnë. Sepse realisht është faj, është gjithë impostimi i gabuar i këtij kësaj qeverie. Pra ju këmbgunit tek impostimi i gabuar. Është e kundërta, do të thojë, është e kundërta, është e kundërta. Shqiptarët në këtë terapi psikologjike botërore të lavazhit trurit nuk zbatuan ato rregullat të OBSH-s, i cila ishte të izolohen shtëpi dhe të rrihej si idiot duke mos i folur as komshiut. Shqiptari foli me komshiun, foli në rrjetet sociale, komunikoi, u përqafua, ndau mendime dhe nuk u manipulua dot nga hipnoza. Një sekond. Jo, po shpjegoj. Jo, ai tha dështoi edukimi, jam ke edukimi. Populli shqiptar, për fatin e mirë të karakteristikave antropologjike, nuk u manipulua si italianët. Ti kur shkon në aeroportin e Rinesit, kur të vinë shqiptarët e Italisë, i dallon që janë gjithë me nga dy maska. Shqiptarët që i presin që përqafon me të janë pa maska fare. Domethënë, ne nuk jemi si italianët për faktin se ne nuk e, si thosh, e kapërcyem fazën e manipulimit mediatik të vdekjeve që ky thon sikur ishin gjëra të tjera. Ato kanë ndodhur në Itali, siç kanë ndodhur në Shqipëri. Një gjithë me si thosh, e njëjta model lavazhi truri u përdorën në Itali dhe Shqipëri. Si nga dhe të diskutoj. Altini, shiko, të kuptoni për diçka. Të kam thirrur për çështjen e detyrueshmërisë të vaksinës. Pra. Diskutimi ekziston apo niveli nuk është për këtë. Dua të them për detyrimin. Pra, njerëzit sot. Pyetja ime është kjo, Altin, më ndihmo diçka. Po ja, pra këtë dua të them. Sot po më ndjek, Altini, një sekond, Altin. Na ndjek sot punojse e supermarketit. Na ndjek sot punojse ashtu. Na ju pyet me të drejtë, o njerëz, datën 4 janar, çfarë do të më mua? Do më heqin nga puna? Biznesi çfarë do bëj? Do të mbyllet? Cila është pasojë? Ti e njeh si ligjit, ka sanksione kë ligj? Çfarë do të shpjegoj? Është krejtësisht e paligjshëm, sepse diskriminon personin i cili ka kaluar Covidin, jo këto 6 muaj, po këto 1 vit, 2 vjet. Po. E dyta, diskriminon njeriu që nuk e ka kaluar Covidin, por që është njësoj infektues me personin e vaksinuar, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe është shkelje e rëndë e ligjit për faktin se detyron me bukën e gojës, që njëri të humbasi bukën e gojës dhe të humbasi të rrezikojë humbjen e jetës. Tani ta shpjegojmë pak. Asnjë nga mjekët që kifton ti këtu nuk ka treguar të vërtetën që në Shqipëri kanë vdekur nga vaksina, njësoj si Gjermani dhe në Itali. Nuk kanë treguar.
Këtu në Shqipëri nuk ke asnjë person të vdekur nga vaksina me shifra zyrtare. Fal, në të gjithë Europën kanë vdekur, në Amerikë kanë vdekur, në Korenë e Jugut kanë vdekur, në Shqipëri nuk e tregojnë. Pra ti thua një personi, shko vaksinohu, rreziko jetën, vdis nga vaksina, ndërkohë që ai e ka me Zotin raportin me Covidin. E ka me Zotin, e zgjedh ai nëse do vdes nga Covidi, kurse me vaksinë. Ai është një vetvrasje, është një akt vetvrasje. Erion, sigurisht që dimensioni i diskutimit është është tentativ për vrasje për çdo punonjë supermarketi, që është detyrimi për të vaksinuar, sepse ai edhe mund të vdesi, aq pak sa aq pak, po Erion, edhe mund të vdesi. Erion, pyetja ime është kjo, pse përjashtohet këtu mundësia e njohjes së imunitetit natyral për ata njerëz që kanë kaluar Covidin, punojnë në supermarkete dhe detyrohen edhe ata që të bëjnë një vaksin. Pra ka efikasitet kjo gjë, ka logjik ku të qëndrojë kjo gjë? Nëse do t'i referohemi asaj që tha profesor Shehi pak më parë, ne flasim për një vend ku përgjigja ndaj Covidit ka qenë totalisht e dështuar, kaotike dhe pa asnjë lloj strategjie dhe pa asnjë lloj boshti. Është e pamundur në Shqipëri të flasim për një database të personave të shëruar, sepse në atë kohë as nuk testohej. Testoheshin personat vjet në kohën që ne flasim dhe përgjigja vinte pas vdekjes. Qëndroje në radhë me javë të tëra për të pritur testimin dhe nuk vinte asnjëherë personi për të testuar, sepse gjithçka u centralizua, u bën në mënyrë më të keqe të mundshme. Përmendi profesor Shehu vaksinën kineze, ka dhe shumë arsye të tjera që ne me profesor Shehin i kemi diskutuar dhe bashkarisht. Si erdhi partia e pare e vaksinave? Erdhi me një çantë dore, pa u deklaruar origjina, duke thënë na i dha një mik që na do të mirën. Në kohë që erdhi vaksina kineze, ka patur oferta për të marrë shteti shqiptar vaksinën Modernën, për të marrë vaksinën Pfizer me të njëjtin çmim, sepse u përmend çmimi $20 për dozë. $20 për dozë vjet në mars edhe në shkurt edhe në mars siguroje Modernën dhe Pfizerin pa problem fare në tregjet ndërkombëtare. Fushata e vaksinimit u bë gjatë fushatës elektorale dhe ju that e qartë publikut se për ne nuk ka rëndësi jeta, për ne ka rëndësi vota që marrin nëpërmjet vaksinimit. Pra të gjithë këto bëjnë që sot populli mos t'i besoj me kësaj qeveri. Ma vendosni pak ju lutem në ekran edhe urdhrin e qeverisë për le të themi për të gjithë personat që punojnë në supermarkete, në administratë shtetërore. E vendosin paralel, ju lutem. Kur vim tani tek personat që punojnë në supermarket, këtu tani duhet flasim, unë e thash më parë, pra këtu kjo është zheja, kjo është detyrimi, është elementi i fundit. Dhe profesor Tritani edhe argumentoj me atë që kur i ka ngelur një popullësia 10 apo 20% për të vaksinuar, atëre merret dhe vendimi që dhe kjo në bazë të parimit solidaritetit ka deri diku një shpjegim dhe ka deri diku një justifikim, pavarësisht se unë e kundërshtoj si person bazuar mbi bindjet personale që kam. Për sa i takon Shqipërisë tashmë, është e kotë që të komentojmë. Unë mendoj dhe unë insistoj asaj që kam thënë prej muaj tashmë, çdo person duhet të vaksinohet, por vendimin për të vaksinuar duhet ta marri me vendimin edhe në liri të plotë të tij. E vet të lirë. Pra i mirë informuar me një fushat promovuese. Sepse nuk kemi asnjë fushatë. Janë shumë të mirë informuar shqiptarët. Dhe ata të dy mjekët që keni ftuar nuk e tregojnë të vërtetën që nuk është arsyeja e Tiranës. Nuk është e Tiranës arsyeja pse nuk vaksinohen njerëzit. Arsyeja quhet Bill Gates, arsyeja quhet ndërkombëtar, quhet Pfizer. Arsyeja që nuk vaksinohen njerëzit është bota, është perëndimi. Nuk është e thjeshtë e Tiranës. Shqyr Zotin që patëm me Tiranën, se të kishin pasur këta të PD-s, këta do kishin futur gjithë me detyrim, kishin shputur gjithë që fillim me fëmijët me të rritur. Po shqyqyq është Edi Rama, i cili është një njeri kaotik, është njeri rëmushëm. E kishe të mëzosh me thua në këtë rrë? Ore fati shqiptarve që ishte këj një qmëndur në krye, se të kishin qenë këta tjeti, kishin një shpi, i kishin fut në polis, e kishin shpuar gjithë. Vetëm një moment, Dasho për Dasho. Pa i hyrë diskutimit të cilësit. Po nuk është Erdi Rama arsye që nuk vaksinohen njerëzit. Është Bill Gates arsye që nuk vaksinohen njerëzit. Është Ted Turner që nuk vaksinohen njerëzit. Është Big Pharma që nuk vaksinohen njerëzit. Është ajo që shohim Gjermaninë, Italinë që nuk vaksinohen njerëzit. Ne po i kemi hapur syt. Njerëzit janë informuar gjatë 2 vjetëve. Dhe që në gusht mbaroi cikli vaksinimit në Shqipëri. Nga një shtatori vaksinohen me dhunë, me detyrim, me bukën e gojës njerëzit. Asnjë nuk do të vaksinohet që nga një shtatori. Altin, një moment. Dasho, të lutem, se është tjetër diskutim, ky është tjetër, nuk është tema kjo. Unë kam tek vendimi detyrueshëm. Madje kam këtu, ma vendosni pak si është drejtuar Edi Rama gazetarit. Ma vendosni pak, ju lutem, vetëm një moment, Dasho.
ta ismi me Green Pass natyror pas kalimit Covidit. Ja njini vetëm qytetarëve që vinë dhe hyjnë në pika doganore shqiptare. Mund ta kaloj edhe 3 herë dhe 4 herë më. E po mirë, vaksinuar ose nuk do hysh dot në përkonferencë shtyrë. Nëna ime vaksinuar dhe usmur rëm. Si të vjen zor, mos të vjen zor. Nëna ime vaksinuar dhe usmur rëm. Po si nuk të vjen zor që bën këtë debat këtu në sy të gjithëve. Ja kjo është ignoranca dhe kjo është marrëzia e cila bëhet propagandë. Sepse kanë bërë vaksinën në dy dorë dhe kanë humbur jetën ose janë infektuar. Edhe një herë tjetër, kjo është ignorancë e madhe. Dasho, këtu është çështja. Pra vendimi në duart e një njeriu i cili flet dhe në veton e parë për të bërë të detyrueshme vaksinën. Kjo është tema. Është temë tjetër ajo ku Altini ku mgur dhe natyrisht vlen të diskutohet dhe ajo. Po Dasho. Atëre, Tonila, duam apo nuk duam ne, unë në një farë mënyrë e mirë kuptoj Altinin, kur sjell të gjithë ato shqetësime që përfaqësuesit e lëvizjeve anti-vax, no-vax. Nuk jemi lëvizje anti-vax, ta shpjegojmë. Nuk jemi lëvizje anti-vax, jemi lëvizje për të drejtat e njerëzit, jemi lëvizje. Jo, nuk më thotë lëvizje anti-vax për lëvizjen tonë. Nuk është anti-vax, Dasho. Nuk është anti-vax. Unë kam trupin plot me vaksinata. E kam trupin plot me vaksinë. Kjo nuk është lëvizje anti-vax. Dua ta dëgjoj. Jo se është etiketim i qëllimshëm për manipuluar opinionin publik. Nuk është i qëllimshëm, Dasho do thot idenë e vet. Ta dëgjojmë deri në fund. Po Dasho sepse jam në minutën e fundit. Unë do të them këtë gjë, Sonila, vaksinat që ne kemi në dispozicion në Shqipëri, Pfizer, BioNTech, AstraZeneca, janë dy vaksina të shkëlqyera. Po. Vaksina Pfizer fillon mbron nga mosha 12 vjeçare deri në moshat më të thyera. Vaksina AstraZeneca rekomandohet nga mosha 18 vjeçare lart. Unë përfitoj nga rasti dhe nga fakti që jemi përpara një pandemi, një vale të re që do të shkaktohet nga Omicron, t'i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të vaksinohen me dëshirën e tyre dhe me vullnetin e tyre, sepse marrin një produkt të sigurt që mbron shëndetin dhe jetën e tyre. Teoritë e tjera pastaj se këto janë terapi gjenetike. Dasho, nuk është tema e këtij diskutimi. Dasho, ju lutem sepse qelloj që kishte dhe fjalimin e Zotit Berisha sot dhe nuk e zaurova, kështu që unë po lidhen këto Sonila, lidhen sepse Dasho, bëjmë diçka, se jam në limit. Dasho, çfarë do bëjmë dot katër? Kjo është pyetja. Bëjmë diçka. Për sa i takon detyrimit, unë vazhdoj të jem mbështetës deri në fund i asaj se askush nuk mund të detyrohet për të vaksinuar. Askush nuk mund të detyrohet. Ne do bëjmë diçka, duke qenë se sot emisioni për më shumë se 15 minuta u mor nga një fjalim në kohë reale i Zotit Berisha, do doja që të tre, kështu siç jemi, të jemi në një do t'ju thrasim task force përpara datës 4 janar. Mund t'ja vetëm një mesazh. Të fundit. Të fundit. Në 4 janar ata do të fillojnë diktaturën ndaj jush. Ne u bëjmë thirrje që në 3 janar në orën 12 ka protestë. Që është hëna pushim mas vitit të ri. Po. I bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, po prindërve mbi të gjitha, ta kuptojnë që nuk është puna e këtë rriturit. Ata duan të marrojnë punë me të rriturit që të shkojnë ke fëmijët. Po nuk marruan punë me të rriturit, nuk shkojnë dot ke fëmijët, se kështu është planifikuar faza. Pra është mbrojtja e fëmijëve. Ku çdo punonjës që blen vaksinë, çdo punonjës supra që blen vaksinë, ta kuptojë që po i hap rrugën një fëmijë që ta do shpojë, sepse plani pandemis është pivni i fëmijëve. Mos harroni të shtatë në datën 3 janar 12 sheshi Nën Tereza. Altin, okay. U bë thirrja, nuk ishte ky thelbi i programit. Tani unë do t'i kërkoj zotit Sheu Ndjes, Dashos Altinit, jo. Sepse do t'ju marr të tre kështu siç jemi për ta vazhduar në një nga këto ditë, sepse nuk mundem sot. Më vjen keq se Sheu. Desha të them vetëm një vetë. Juli Krisafi ti bie tani si në 7 çerek pastaj edicionin qendror. Ju lutem se është edicionin qendror i lajmeve. Desha të them vetëm një fjalë, vetëm një fjalë. Për një fjalë po. Unë i bëj thirrje qytetarëve të protestojnë kundër papërgjegjshmërisë së kësaj qeverie, që ka ta ndisë vendin ton me humbje më të larta ndoshta në botë të jetëve të njerëzve nga kjo epidemi. Pas kanë për të nisur me protesta 2022 në 3 janar Altin Goxhaj, në 8 janar është lider historik i Partisë Demokratike Zoti Berisha dhe gjithë grupi i rithemelimit. E rëndësishme është që njerëzit të protestojnë, të thonë të tyre dhe dëgjojnë. Altin falenderoj Dashën dhe Shehun. Ju pret Juli Krisafi dhe Adi Krasa në 22:45. Faleminderit që na ndoqët.